Të premten në Balkan Talks. Vizita e të dërguarit special të BE-s në Prishtinë e Beograd i rindezi debatet mes dy shteteve. Për herë të parë në Balkan Talks, ish ambasadori i Kosovës pranë Bashkimit Evropian dhe NATO-s Bernard Nikaj shprehet se Bruxelli me rifilimin e negociatave duhet të synojë vetëm njohjen reciproke. Çdo zgjidhje ose çdo kujti e cila vije shkurt këtij rezultati të cilin e presin jo vetëm klasa politike, por edhe qytetarët e Republikës së Kosovës, do të ishte një dështim në procesin e dialogut të udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Balkan Talks, të premten, ora 18:30 në Euronews Albania.